Përshëndetje të dashur nxënës. Mirë se po takohemi përsëri me mua mësuesën Valbon. Në lëndë shkathtësi për jetë, sot do të flasim për profesionet. Rezultatet e të nxënit të lëndës përshkruan profesionin e prindërve dhe të afërmëve të tij. Shprehi imagjinatën për profesionin e tij kur të rritet dhe prezanto fotografi të ndryshme duke I identifikuar profesionet e tyre. Lloji I orës mësimore është zhvillim. Ky është Albani. Albani është 6 vjeçar dhe shkon në klasën e parë. Ai ka një familje të madhe. Kjo është familja e Albanit. Duke qenë se kanë dëshira të ndryshme, familjarët e tij bëjnë punë të ndryshme. Puna që ata kryejnë quhet profesion. Puna që ata kryejnë quhet profesion. Profesionet e tyre janë të ndryshme. Kur të rritet Albani, ka dëshirë të bëhet mjek. A e dini pse? Sepse babai I Albanit është mjek. E nisi punon në spital dhe mjekon njerëzit e sëmur. Ndërsa nëna e Albanit është mësuese. Mësuese Njomza punon në shkollë dhe mëson nxënësit e klasëve të dyta. Të kujt janë këto vegla? Këto janë veglat e gjyshit të Albanit, Skenderit. Ai është fermer dhe punon në fermën e familjes Sadiku. Gjyshja Albanit, gjyshja Sanije, është rroba qepse. Ajo qep rroba të ndryshme. Për ditëlindjen e 4-t, ajo I qepi Albanit kostumin e Spider-Manit. Mund ta paramendoni sa I lumtur ishte Albani. Albani ka një vëlla dhe një motër. Vëllau I Albanit, Roni, është arkitekt. Roni bën plane për shtëpi dhe ndërtesa. Ndërsa motra, Arta, është një balerin e bukur. Ajo bën balet në Akademinë e Arteve të Kosovës. Kur familja Albanit ka nevojë të udhëtojnë për diku, ata thërrasin Agjin Fatas. Agji Albanit punon shofer taksie. Dhe ai I dërgon pasagjerët e tij në destinacionin që ata kërkojnë. Albani ka edhe një aq tjetër. Aqi Drin është polic. Ai punon në stacionin policor dhe kujdeset për sigurinë e qytetarëve. Djali Aqit Drin, Lise, është automekanik. Sa herë që dikujt I prishet vetura, ata drejtohen tek Lisi, sepse ai rregullon dhe riparon veturat e prishura. Motra e Lisit, Elsa, është një këngëtare. Ajo ka një zë të mrekullueshëm dhe këndon këngë për fëmijë. A njihni ju Elsën? Sigurisht që po. Albani ka vetëm një hall, halla resmije. Halla resmije është frizere. Ajo pren dhe rregullon flokët. Albani ka po ashtu vetëm një teze. Tezja Fatmire është infermiere shumë e zonja. Ajo punon në spital dhe kujdeset për pacientët. Ky është postieri I Lagjës. Zotri Ganiu. Ganiu është daja I Albanit. Ai dërgon porosi në përvende të ndryshme. Por më për qejfi, Albani e ka daj Besnikun. Daja Besnik është elektricist. Ai rregullon rrymën. Kjo ishte familja Albanit. Pyesni familjarët tuaj
çfarë profesionesh kanë ata? Pastaj pyetni ata çfarë pune bëjnë dhe a ju pëlqen puna që bëjnë. Tregojuni atyre çfarë do të dëshironi të bëheni ju kur të rriteni. Miru pafshim fëmijë të dashur!